Klienti im pretendohet se ka financu, ka fshef llogari ndryshme, janë bërë thjesht transfere në gjërë llogari të dyshimta. Thotë se unë komponu me kriptovaluta, por nuk ka pas ndonjë gjë që ka qenë e paligjshme. Tani për tani nuk kem njëri se anijen në mes veti. Në skenën e arrestimeve është përfshirë edhe Spartak Dërmaku. Ai në përshkrimin e prokurorisë pretendohet se ishte pjesë e skemës e cila duke përdorur kriptovalutat synoi të financoj terrorizmin. Dosja shpjegon se Spartaku kishte përdorur llogari të ndryshme, madje edhe të nënës së tij, për të mbledhur fonde apo donacione nëpër grupe të mbyllura të aplikacioneve përmes telefonit, dhe të njëjtat fonde më pas shkuan në drejtim të financimit të organizatës terroriste ISIS. Çe përshkruan në rolin e klientit të juaj prokuroria? Nga sa kam parë unë, edhe sipas kërkesës prokurorisë speciale, përmenden 3 persona, për të cilët unë nuk i njoh, po ashtu edhe mbrojtërim nuk ka qenë pjesë e ndonjë veprimtarie kriminale të kundërlidhshëm që ndërlidhen me personat të tjerë. Klienti juaj pretendohet që është marrë me kriptovaluta, që këto kriptovaluta pastaj kanë hyrë në veprën penale të financimit dhe lehtësimit të terrorizmit. Çish përshkruhet në këtë aspekt dyshimi për klientin e juaj? Prokuroria speciale pretendon se klienti im ka pasur një rol të caktuar në këto veprime, por unë mendoj se një gjë e tillë nuk ka mund të jetë, dhe për më tepër asnjë veprim apo qëllim klienti im nuk ka pas të ndonjë kryerjes së veprës penale që përfshihem ndonjë në këtë organizim të tillë. Po ç'e përshkruan prokuroria? Ç'a ka bëu klienti juaj? Klienti im pretendohet se ka financu, ka fshef llogari të ndryshme, janë bërë thjesht transfere në gjërë llogari të dyshimta, gjë që kjo nuk ka mund të jetë se klienti im ka qenë i përfshirë në këtë rast. Përmendën kriptovalutat, a ke bisedu me klientin e juaj në lidhje me këtë rast, ose çka ka thonë klienti juaj, qoftë edhe në intervistën e tij në polici, po edhe nëse është deklaruar klienti juaj në seancën e cila është mbajtur para gjyqtarit të procedurës për dyshimet që i ka ngritur prokuroria speciale? Në polici, klienti im faktikisht nuk është deklaruar, ka shku në heshtje, por gjatë bisedës me ta i njëjti thotë se unë komponu me kriptovaluta, por nuk ka pas ndonjë gjë që ka qenë e paligjshme. Dhe nga ana e klientit ka qenë qëllimi të lehtëshme, dhe nuk ka pasur qëllime të apo njëri në ndonjë aktivitet të kundërlidhshëm. Po a ka tregu për lidhshmërinë që e kanë si grup? Tani për tani nuk kem njëri se anijen në mes veti, por sipas kërkesës prokurorisë thuhet se kanë pasur role të ndryshme, por klienti nuk ka dieni që ka qenë i përfshirë në këto çështje.